Jem pozicionin e Juelës që duhet t'i demaskoj këta të tre, se po del Juela shumë keq. Ja po ta them unë, bëj si ta ndjej zemra ty. Jo. Meqë e do, kështu bëj si të Jo. duash ti. Po ti nuk Unë jam e del- ti nuk- zoja. Ti patjetër që Ti je e bëj zonja. gjanat sikur i ndjej, Po, patjetër që arsyetoj. po, Po patjetër. kur erdhi Brikena dhe më tha, thash nuk ka mundësi, nuk ka shans, nuk ka shans fare. Okej? Se në skemat e tjerëve, si mendojnë këta, janë shumë ma të ulta, s'janë fare. O Miri, e di si ka mundësi? Samuel Beckett. Absolutisht Miri fare nuk merrem. Fare, ju merruni me qëndrimin tuaj, jo me qëndrimin tim. Unë jam për Terezi, e kam okej unë. Kaq, ti mundohu me shpëtu Anxhelon. Samuel mundohet të shpëtojë Strasburgun. Unë do të shpëtoj veten time, jam Bravo, bravo. Vetëm atë ke, ti ke vetëm veten tënde. Përgjigje. Tani Anxhelo. Prandaj mos i bi njerëzve në qafë. Merru me veten tënde. Merruni ju me analizën time. Samuel Beckett. Merru me çështjen tënde. Hajde. Ti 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 të rroftë krevati se ti deri këtu s'kish ardhur kurrë. Samueli Beckett. Po ty çfarë po, po ty çfarë po. Mua më rroftë vetja ime. Po ik. Vetja ime gjithë ditën. Po ik më. Gjithë ditën vetja ime. Po po jepi gaz. Gjithë ditën vetja ime. Ja vazhdo Po ti me krevatin i përqafuar aty, ti iku ai do ikësh edhe vetë avash avash. Edhe një herë, edhe një herë, edhe një herë, edhe një herë, edhe një herë. O, Rina, Rina. E, e ndalut muhabetin se erdha une dhe bëtë shumë gjasme që...